Jemi sërish të së bashku këtë herë për të qenë me kolegun Arsen Rusta për të folur për dosjen e sterilizimit. Arsen, përshëndes. Prokuroria e posaçme kundër krimit të korrupsionit dhe zbatim të vendimit të gjykatës së gjyqtarit Erjon Bani, i cili kishte lënë aty disa detyra, ka vazhduar të bëjë veprime intensive për sa i përket dosjes së sterilizimit. Pas masave të sigurisë për biznesmenin Ilir Riepaj dhe ish-zëvendësministrin Klodian Rapaj, ka vendosur një veprim tjetër. I ka kërkuar bankave të nivelit 2, hipotekave, agjensisë së qendrës kombëtare të biznesit, agjensisë kombëtare të informacionit dhe çdo institucioni tjetër private shtetror të dhëna për asetet, pasuritë dhe transaksionet e kryera ndër vite teksa ka nisur edhe gjithë afera e sterilizimit, për cilën prokuroria e posaçme ka tashmë një procedim penal. Do t'japin llogaritë paktën sipas procedimit, të spak për hetimin pasuror. Nëse kanë pasuritë pa justifikuara, do të përgjigjen për të pasur më pas edhe një procedim penal. MCN Live është interesuar nëse në këtë procedim penal ka edhe emra tjerë përveç atyre për cilën ka një masiguri, edhe përgjigja është po. Edhe për ish-ministrin e shëndetësisë zotin Ilir Beqa dhe për ish-ministrin e financave zotin Shkëlqim Cani, po ashtu po kryet hetim pasuror nga prokuroria e posaçme kundër krimit të korrupsionit. Kujtojmë këtu që pas masave të sigurisë ishte gjykata e posaçme e cila i kërkoi SPAK që të shikojë me vëmendje për shkak të udhëtimeve në të njëjtat itinerare, destinacione, marrëdhënie të ngushta të po ashtu edhe të qenë dikush shok klase dhe njohet që ata kishin edhe rolin e zotit Beqaj në këtë aferë. Gjyqtari Erjon Bani kërkoi që përveç hetimit pasuror të kishte edhe veprime konkrete për të verifikuar situatën penale nëse kemi të bëjmë edhe me element të korrupsionit aktiv e pasiv të zyrtarëve të lartë të zgjedhur siç ishte roli ish-ministrit. Fakt vet zoti Beqa ka qenë i pranishëm në SPAK, po ashtu edhe ish-ministri Shkëlqim Cani. Zoti Beqa ka folur edhe publikisht për duke patur e një reagim. Sipas tij, ajo ka qenë vetëm një rastësi e udhëtimit në të njëjtin avion, të njëjtin destinacion. Ai thotë se ka zbatuar vetëm ligjin, nuk ka patur asnjë marrëdhënie korruptive ose në të shpërdorimit të detyrës për sa i përket aferës së sterilizimit, një procedim penal i denoncuar fillimisht nga nisja thure, pak dit pasi SPAK-u ngjis dhe filloi të ekzistojë si institucion prej 90 dhjetorit 2019, plot 3 vite më parë. Po ajta. Opinioni publik sigurisht që ka qenë i ndjeshëm, dhe kjo ka qenë një çështje që është komentuar. Flas edhe për emrat, për shumë për Ilir Beqin apo ish-ministrin tjetër. Nga ana tjetër edhe juristët ndahen për atë se si ka vepruar gjyqtari i cili ka kërkuar që t'i hetohet pasuria ish-ministrave. Nuk e di, çfarë konkluzioni dhe si veprohet është më proceduralisht, të ku ndahet opinioni publik nga ajo se çfarë po ndodhë në sistemin e drejtësisë të cili ka një pritshmëri të lartë përsa i përket figurave, aktivitetet që ata kanë bërë, ka shkelur se jo ligjin, mbetet vetëm tek nëmpunësit apo realisht dhe shkohet e ka to që ne i konsiderojmë kokat e mëdha. Në fakt nisur këti procedimi, biznesmeni ose përfitusi koncesionarit është i arrestuar. Pashtu dhe ish numri 2 i Ministrisë së Shëndetësisë, edhe si kreu Komisionit të Vlerësimit Ofertës, zoti Klodian Repaj, pashtu është i arrestuar, ka edhe procedura në gjendet lirë me styre dhe mjek, por edhe me arrest shpije. Prej kryet herës, pak ka dhe një përgjigje, përsa i përket të rolit të ish-ministrit, zoti Beqa, apo çdo funksionarit të tjerë, hetimet janë të hapura, nuk janë mbyllur asnjëherë, pasi ka patur edhe një pretendim, por edhe një reagim të opozitës, se SPAK fali rolin e Ilir Beqas në këtë procedim penal. SPAK është përgjigjur edhe në përmjet njoftimit zyrtar, hetimet vazhdojnë të janë të hapura edhe për subjektet e tjera. E pikërisht në këtë hetim të hapur, MCN Live është interesuar pranë prokurorisë posaçme, e cila ka konfirmuar se hetimi pasuror tashmë është edhe për subjekte si zoti Beqa e zoti Cani, për cilët hetimet kanë vazhduar prej kohësh dhe nuk janë mbyllur asnjëherë. Më pas pam që kishte një reagim apo dhe denoncime edhe për ish ministren, e cila tashmë ka marrë një post tjetër ministër me ndryshimet në qeveri, qarkulluan disa dokumenta materiale se mund tjetë e përfshirë. Nuk e di në çfarë faze janë hetimet, ose do të shkohet mëtej, do të vijohet, vërtet mund të jenë fryrë faturat, mund të ishin ndërprerë. Çfarë mund të më thuash, Arsen, për pra zgjerimin e hetimeve në lidhur me këtë çështje?
Në fakt të emrat e denoncuarve nga nisma thurja së kore janë më shumë se sa ata të cilët janë proceduar dhe janë me masa sigurie. Spak thotë se hetimet janë të hapura për çdo subjekt pa kufizuar në një numër apo në një emër konkret. Gjithsesi, prej materialeve dhe vendimit parë të gjykatës posaçme për kërkesës për masë sigurie, aty kishin kaluar në filtr mjaft veprime procedurale administrative të zyrtarëve dhe zyrtarëve. Kujtoj këtu që edhe aktualisht ministra Bujqësisë asaj kohe, pjesë e fondit kujdesit detyrueshëm shëndetësor zonja Anila Denaj u pyet në prokurinë e posaçme, por nga ana tjetër nuk është i vetmi hetimi hapur, pasi SPAK paralelisht teksa ka të hapur dosjen sterilizimit, ka edhe check-upin që është thuajse po i njëjti komision, po të njëjtat emra, po të njëjtat subjekte të cilët janë duke u verifikuar dhe hetuar edhe për dosjen e check-upit. Për shkakun SPAK ka mundur të mbledhë të dhëna të rëndësishme ku dëshmitë qytetarëve të qarkut Elbasanit kanë konfirmuar atë që ishte denoncuar dhe SPAK ishte arritur të verifikoj fryrën e faturave, po e listës personave të cilët kishin kryer procesin e check-upit duke rritur kështu faturën për buxhetin e shtetit. Nga ana tjetër, kemi parë në ato dokumenta të vendimit gjykatës se si lindjet natyrale konsideroheshin lindje cezariane për shkak të përdorimit të seteve kirurgjikale dhe këto me një faturë e cila shkonte për llogaritë koncesionare që ofronte këtë shërbim. Nga ana tjetër, kufizimi i ndërhyrjeve kirurgjikale apo atyre operatorëve duke i kërkuar mjekëve që të bënin më tepër planifikime ose më mirë planifikime për të mbajtur një numër sa më të ulët, pasi koncesionari kishte rritur faturën, por po ashtu kemi patur edhe një moment ku sipas gjykatës posaçme është një shpërdorim i hapur detyre dhe një favorizim ku koncesionari nuk kishte paguar për faturën e ujit dhe dritave duke i marrë këto nga fondet e spitaleve të cilët shpesher kishin që në pamundësi për t'i paguar, por edhe ato spitalet cilët i kishin paguar, kishin hargjuar një buxhet që mund t'ishte i vlefshëm për investimet e tjera ose për shërbime mjekësore ndaj pacientëve. Qartë, mirë Arsen, shohim nëse do të ketë dhëna për sa i përket verifikimeve që kanë nisur për pasurinë, përveçse deri tani shkresat kanë shkuar tek pra disa institucione. Besoj se është hera të pyes nëse ka ose gjetje se do duhet që realisht të ketë diçka me burime dhe informacione cilat besoj janë të rezervuara. Kështu që vetëm po të falenderoj për gjithë sa solla në vëmendje, të urojë ditë të mbarë.